pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dashur Etiopin për shkak se ka qenë mbreti I drejtë. Dy. Pejgamberi Allahut e ka zgjedh Etiopin dhe ka dashur nga se ka pas lajme dhe informata më shumë për Etiopin. Pra nga I ardhën pejgamberit Allahut informata të Etiopisë, ajo që ja prun lajmet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për Etiopin dhe gjengjen dhe fisin dhe ngjarjet e Etiopisë është Umejmeni, nona e dytë e pejgamberit Allahut, që e quajtur Baraka, e cila ishte me prej ardhe për Etiopisë. Me zini pejgamberit Allahut Bilali ishte prej Etiopisë. Pra Umejmeni e njoftoi pejgamberin Allahut me këtë ndodhit dhe traditat e Etiopisë, që kanë thonë dietarët islam ka luajtë rol në zgjedhjen e strehimit të shokëve të pejgamberit Allahut në këtë vend, nga se Umejmeni I ka tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se para detat, zakonet, traditat e njerëzve që jetojnë në Etiopi, po dhe vetë pejgamberi Allahut I ka pa se Umejmeni pejgamberin Allahut e ka këshir pejgamberi se I ka vdekën nona pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se pejgamberi Allahut ka mbetë në dorën e Umejmenit që ishte shërbëtore apo robreshe e babës së tij, që dikur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e liroi ata dhe martoi me të dashurin e tij. Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Zeid ibn Haritha, kulin një gjallë prej tyre I quajtur Usam ibn Zeid. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte, që I se transmeton e nesi, kjo a nona ime e dytë pas nonës time, Umejmeni. Umejmeni është nona e dytë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me prejardhje për Etiopisë, dhe thot pejgamberi Allahu shpeshherë përgatit të ushqim dhe I thosht në ja Umejmen, çka është ky ushqim që se kam po? Thot ke, kjo është ushqimi që ne e bajshmi në Etiopi. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e hante atë ushqim që e përgatit të Umejmeni. Thash shokët e pejgamberit Allahut këta 16 kur dolën prej Mekke dhe u drejtuan për në Etiopi, arritën në Gjide dhe hipën shpejt në dy anije që rastësisht Allahu I pat dërguan këto anije të jenë në skaj të Gjides, hipin në dy anije dhe I bartin me pak lek dhe I qojnë në Etiopi. Pas këtire vinë mushrikët deri në port, mirë po si gjenë musliman dhe Allahu Azhogjel I shpëton prej tyre. Qëndrojnë në Etiopi në muajnë gjisë në Recep, në muajnë Shaban dhe në muajnë Ramazan, ndodhë një ndodhi e quditshme në Mek. Për këtë ndodhi ndoshta ka nevoj të flasmi një ligjerat apo ma shumë se një ligjerat. E dini përse? Për shkak se dietar për këtë ndodhi kanë shkrujtën libra të veçan. Njoni për e tinu a Shej Kalboni që e ka mërtuon një libra të veçan e ka quitën për një ngjarje e cila është trillu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, apo është trillu kjo ngjarje që do të flasim për atë ngjarje, si disa e konsiderojnë kjo ngjarje ka qenë shkak që këto sahabi të kthehen shumë shpejt në Mekë. Cila kjo ngjarje? Këtë ngjarje quajnë ngjarja e lejlekëve. Ngjarja e lejlekëve ka ndryshuar im dietart mbi saktësin e kësaj ngjarje. Shej Kalboni I ngul kamp që kjo ngjarje është e rrënjshme dhe nuk është e vërtet, ndërsa Ibn al-Hajar as-Skalani kushtimisht e pranon këtë ngjarje, edhe pse nuk I pranon disa tekst. Cila kjo ngjarje? Kjo ngjarje të cilët e transmetojnë disa transmetues se munuaj në Ramazan, pra në vitin e 5 pas shpalljes e pejgamberit Allahut, pejgamberi Allahut vendos të lexon Kur'an në qafë. Ndërsa mushrikët patën bom marrveshje njëri me tjetrin, se ku të falet pejgamberi Allahut apo ku të lexon Kur'an, bani zhur që mos ta ndëgjojnë fjalën e Allahut Azza wa Jall, nga se fjala e Allahut po depërton zemrat e njerëzve dhe për çdo ditë punim njerëz se po kalojnë në Islam. Pra ta Allahu Azza wa Jall këtë marrveshje që e banën mushrikët na përshkujtin Kurani Kerim dhe tha la tasma'u li hadha al-Qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun.
Pra mos e ndëgjoni Kur'anin, mos janoni veshin, po mos i leni dhe qertë të që ndëgjojnë Kur'an, bani zhurb, keqë mirë, ndoshta keni mundësi me nga dhënjim. Mirë pa Allahu kur donë të ndohë dhe diçka, sa sen që e pengon. Pra ke transmitim që tëllën, do t'ja transmitoj, ashe vërtet. Mirë po, ku nuk ashe e vërtet, para të ngjarjen e i lejlekëve, do t'ju tregoj. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam del në Mekë dhe fillon të lexon suratun Nejm. E lexon kapitullin e Nejm. Apo lexon ditë shpej Kurani Kerimit derisa kur arrin te ajeti i fundit i Kurani Kerimit, siç e ka transmetuar Abdullah ibn Abbasi dhe këtë transmetim e transmeton Imam Buhariu, kur Allahu ka thonë Kurani Kerim në fund të suratun Nejm, ka thonë dhe bani sejdë dhe adhurone Allahun. Ka ronë sejdë pejgamberi Allahut, ka ronë sejdë shokët e pejgamberit Allahut, ka ronë sejdë gjinë, po ka ronë sejdë dhe mushrikët. Pse dhe si? Kja është pyqë. Një transmitim që është i vërtet, se mushrikët pse ka ronë sejdë. Nga se pejgamberi Allahut, kur ja ka nisë me lexu Koran, i ka mahnit. Deri sa qatë zhurmën që i kanë ronë dakord me bonë se ne kanë bonë. Kanë heshtë, ju ka unë mendja, janë koncentru në duke dëgju Koran, deri sa Allahu kur ka thonë Koran i Kerim, në fund të ajete was gjudu, bani seshtë dhe adhurone Allah, në kejtë kanë ronë seshtë. Kanë ronë seshtë dhe mushrikët. Mirë po juve halli për mushrikët që e kanë bonë këtë gabim, që nuk i faolët. Gabimin të cilët e kanë bo mushrikët me pavetdi, ja ka i ka manit për nga mërë Allah duke lecu Kurani Kerim, pra kur ka thonë bani sejsh dhe ka rokejn sejsh dhe bashkë mushrik. Lajmi u përhap me kë arritin qdo skaj se ka një pjesë e mushrikëve jo që i kanë bo zhurmë dhe kanë majtë fjallën kur ka lecu Kurani. Po ato ju kanë bashkangjit në sejshde dhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra ta ato janë izolu në shtëpit e tyre dhe valë si do të dalin tash pran krerave të tyre. Qka të bojnë? Si të arsjetohen? Korse kjo ka ndodhë pa dashjen e tyre, po hëtë se bindë e buqehlin dhe hëtë se bindë e bulebin, se na nuk kena kalu në Islam, mirë po na ka mahnit fjallë Allahu të zogjel. Para ta ato kanë trillu gënjeshtra dhe këto gënjeshtra disa mustashrik orientalista bashkohon për ta njollos davetin e pejgamberit Allahut, ja kanë bashkan gjitën këtë ngjarje se Muhammedi a.s. e ka thonë, pra pejgamberi Allahut s'ka mundësi me thonë, dhe para ta Sheikh Albani e ka qëllu kur ka thonë se kjo fjallë nuk është e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Cila fjallë? Fjallën të cilën ja kanë veshën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është kinse pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur i ka lexu fjallët e Allahut azza wa jalla. Kur i ka lexu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam fjallët e Allahut azza wa jalla në suratun Nejm, e ka përmen për nga meri sallallahu alaihi wasallam, i ka përmen el Uzza wal Lat, i ka përmen zotat e tyre. Edhe kinë se ka thonë wa innel gharani kal ula, dhe lejlekat e fanshëm të lartë, do më thonë idhuj, wa inne shëfaatë hunne le turgja, dhe ndërmjetësimi tire shpresohet. Kinë se për ata ato kanë bon sejsh dhe kanë përqafu Muhammedin sallallahu alaihi sallam, dhe ka thonë erdhëm në atë qëllimin tonë që deshtëm prej sa e kemi lipe i pejgamberit Allahut. A i kemi thonë pejgamberit Allahut të bëjmë kompromis, pra dhe ne besojmë se Allahu është Zoti krijuesi i gjithësisë, ne i adhurim këta që të bëjnë shefat për neve. Ja pra, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e tha këta, për ata ne ju përgjigjëm atyre. Runa Zot,
me thonë pejgamberi Allahut ket. Pra ata disa e kanë bashkangjit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kinse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vërtet këta e ka thonë se shefati tyreve shpresohet, do me thonë kanë mundësi me bon shefat të Allahu azogjel. A faktikisht kjo është gënjeshtra dhe rena e përpilum e mushrikve të cilët i mahniti fjale Allahu të ronë sejshde, qish dalin pash para krejnë, ka thonë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sot na i ka lavdru zotat tonë dhe ne ju përgjegjëm. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na i ka lavdru zotat tonë dhe ne ju përgjegjëm. Sejshdja e mushrikve që u realizu në Mekën u parap lojmë. Çdo vend deri sa arriti lajmi në Etiopi. Mirë po arriti lajmi, siç dihet se lajmi zbadhohet në rrin Etiopi, këtë si ndryshohet. U ndryshu dhe thënë kuptuan musliman që ishin në Etiopi se mushrikët e kanë pranu islamin, kanë kalu në islam. Mushrikët kanë kalu në islam. Nga se kanë bon sejsh dhe me pejgamberin Allahu, lajmi erë në Etiopi se mushrikët kanë kalu në islam. Kështu që ato morën vendimin pas Ramazanit, pas i kjo ngjarje ishte në Ramazan, të kthehen në Mekë. Dhe vërtet u kthien në Mekë, mirë po kur arritën në Mekë, u vërtetuan se nuk është e vërtet lajmi që ka arrit atje, mirë po është e vërtet se ka ndodhur një sejsdë prej mushrikëve, gabimisht, e pastaj ato i kanë zmadhu dhe i kanë rrit torturat edhe më shumë. Ardhën u kthien prej Etiopisë në Mekë. Kjo është një mendim i dietarëve, pse këta musliman u kthien aq shpejt në Mekë. Ndërsa disa dietarë që krejtësisht e mohojnë ngjarjen e kësaj, ato thojnë se nuk ka qenë në kjo ngjarje që i ka rikthi musliman të e parë që banën i qretë në Etiopi, mirë po janë dy ngjarje qera që i ka bon ato të kthehen në Mekë atë shpejt. Cilët janë këtë ngjarje? Ka dhonë pranimi Islamit të Hamzës dhe Omeri. Ashtë e vërtet se në këtë periudhë pasi që banën i qretë musliman të e parë në Etiopi, kemi tregu se Hamza kaloi në Islam, që Hamza ishte trim i rall i Mekës. Po ma e çuditshme është që kaloi në islam edhe Omeri. Omer ibn Khattabi është e vërtet që kaloi në islam gjatë kësaj periudhe. Nisen i çuditshëm dhe i gëzuar për muslimant që banën hijret në Etiopi. Transmeton Om Abdillah bintu Ebi Hathme, e cila thot na torturon të Omeri pa mos. Zdin të Omeri të ngopet me torturat që i zhvillon të ndajnesh, deri sa u banëm gati për me shku në Etiopi pra në iqret. Taburi im Amir ibn Rabia dul në pazar me blejt diçka që ka në nevojit të për udhtim. Erdo Omeri mpa duke u progadit dhe po më thot, kapoja ma ojnon Abdullah. Tha ju përgjigja dhe i thash vallaj, na keni torturu dhe e keni tepru. Tha to ka Allah unë tash e gjon, tha po dalmi prej Mekës që shpëtojmë prej torturave t'juaj. Tha e para her që Omerin pëndëgjoj me zonë ult dhe po thot Allahu ju ndimoft. E para her Omeri po flet ka qbut dhe ki ka qenë fillimi i pranimit të islamit të Omer, që do qovë minderësët e arsh. Dhe erë kër u këther Amir ibn Rabia, tha po i tregoj dhe po i thëm Omeri kaloi pranesh. Ha? Qka tha? Tha mpyti ka po shkoni. Tha i thash vallaj, na keni torturu dhe keni të pru, tha po dalmi prej Mekës që ta adhurojmë Allahun dhe toka Allahu ta shëgjon. Tha shumë u mërzit dhe u brengos Omer ibn Khattabi dhe tha Allahu ju ndimoft.
U bësqesh amiri më në rabia, tha, eh, qka po shreson? A bash po ta marrë menja se islamin ka me pranu Omeri? Tha vallaj, po shpresoj dhe këto fjalë që mi ka thonë e para herë ka qbut dhe ka qbukur dhe ka qmirë. Tha vallahi, gomori Khatabit kalon në islam Omeri, s'mun me kalu në islam. Tha nështë e gomori, i babës Omerit kalon në islam, Omeri! Lej fjallë të buta se në mësuna me kësikësoj intrigat të tërë. Dhe kalum. Tha banëm i hijëret, kur arrit një lajm i gëzushëm në Etiopi se Omeri ibn Khattabi ka kalu në islam. Omeri ibn Khattabi, kur kalon në islam, që që ditë se Allahu Azza wa Jall, me Omeri ibn Khattabin, Allahu e ngrit dinin e ti. Para transmeton Ibni Omeri, i cili thot, Omer Ibni Khattabi kur pranoj islamin, a i nuk e deklaroj vëq islamin, po qka tha, cili a shpioni ma i madh meke, kush i bon vjallë që një ma vjallë, dhe musta përmejnë me shpion pak se gjigluze, dhe njoni si jam shpion po dha vjallë që një moj, me. Tha për ata, cili a shpioni ma i madhë than me ke, që se një madhë një vjallë. Than Gjemil ibn Ma'mer Gjumahi. U drejtu, tha Abdullah ibn Omeri shkova për matë shka dhe të bojë. Trokitin derë, kur ja pra Gjemil ibn Ma'mer dul, tha, a ki nisha ka tre? Tha shka? Tha kam kalun dinin e Muhammedit. Sallallahu alaihi wasallam, tha unë që i kokën i një mrena. Tha ju dukë, tha Omer ibn Khattabit se kite nesër ka me vanu lajmin. Tha drejt ki, shkoj me ke, tha unal pa në Ebu Gjelit, Ebu Lehebit, krerave të mushrikve, dhe tha, o ju mushrik, tha Allah jam posh fityrët e juaja. Tha vallaj, tha Omer i ka kalu në islam. Tha u quna to, tha unë gjitën me Omerin, tha i prapton të një nga një, tha deri sa ermes dita u lodhen, u dorzun, u ullën dhe u lomeri. Tha vallaj dhe 300 parë, si kur ju që si me mdollë për para, tha i ci veti. Këtë transmiton Ibn Omeri, para ta transmiton Abdullah ibn Mesudi, thot, inë islam e Omer kene fetha, kalimi në islami Omerit ka qenë qlirim, hijreti Omerit ka qenë ndim, udhëheqja Omerit ka qenë rahmet. Thabla Mesudi, s'kemi pas guxim të falemi në Mekke ne, pas pejgamberit Allah, s'kemi pas guxim asnjëherë publikisht të falemi në Mekke, deri sa Omeri e pranoj islamin, shkoj në Mekke para kejtëve, Allahu Akbar po falet, tha shkum dhe na ju lidhëm pas ati. Tha e kishmi atër Omer. Pa ata shumë djetar kalojnë mendimin dhe thojnë, pranimi islamit të Hamzës dhe kalimi islamit të Omerit, musliman dhe qka nejmo e të jepi, këthehun me ke, vendi ma i dashur në zemrët tona, këthemin vadlinjën ton, pasi që me kalimin e Omer ibn Khattabit, me kalimin e Omerit në islam, tha, tash ka mundësi të zhvillot davetin e Mekë.